Një avion I vogël është rrëzuar në Filipine në një ndërtesë shkolle pranë kryeqytetit Manila. Të paktën 11 persona humbën jetën duke përfshirë dhe 2 fëmijë. Kanë bërë të ditur kështu autoritetet policore dhe zyrtar të kryqit të Kuq. Kryebashkiaku I qytetit Florencio Bernabeu shpreh se klasat nuk po bënin mësim në kohën që u rrëzua avioni. Si pasojë flakët e zjarrit kanë përfshirë të paktën 30 shtëpi përreth. Ramon Gutierrez, kreu I autoritetit civil të aviacionit në Filipine, u shpreh se avioni kishte dërguar alarm për probleme. Aksidenti ndodhi rreth orës 14:30 sipas orës lokale, ndërkohë që autoritetet vendase kanë bërë të ditur se të paktën 20 persona kanë mbetur të lënduar dhe janë dërguar menjëherë në spital për të trajtuar plagët e marra.